Në këtë ditë, Amerikanët në mbar botën festojnë ditën e tyre të pavarësisë nga Perandoria Britanike, e cila doli si rezultati revolucionit amerikan të vitit 1776 dhe simbolizon lirinë dhe trimërinë e popullit amerikan. E disa nga shtetasit amerikan që jetojnë dhe veprojnë në Gjakovë kujtojnë këtë ditë dhe shprehin urimet e tyre. Oh, it means so much to us. Kjo ditë do të thotë shumë për ne, që kemi liri dhe pavarësi, dhe shumë e rëndësishme për ne. E dim se kjo ditë është e rëndësishme për ju gjithashtu, prandaj ne me qëllim vim këtu që të festojmë bashkë, sepse ndjehemi shumë mirë kur jemi afër njëri tjetrit. Our countries together. We're celebrating our Independence Day, the 4th of July. Ne jemi në Gjakovë dhe po festojmë pavarësinë e SBA-ve, pra katër korrikun. Njerëzit në Gjakovë janë si vëllezër dhe motra tona. Është një kohë kur duhet të jemi të lumtur, të shprehim dashuri dhe të harrojmë problemet dhe gjërat që na bëjnë të ndihemi keq. Ndërkaq dritoni që ka disa vite që bashkëpunon me organizata amerikane, po ashtu ju uroj atyre ditën e pavarësisë. Në emër të qytetarëve të Gjakovës, në emër të qytetarëve të Kosovës, ju urojmë ditën e pavarësisë sepse ne nuk mund të harrojmë kurrë misin, bashkëpunimin dhe ndihmën që populli amerikan e ka bërë për ne dhe ishte e kënaqësit që kemi këta pikërisht për këtë datë në mesin tonë ku mund të festojmë lirinë së bashku si për ata si për neve. Populli i Kosovës i është gjithmonë mirënjohës popullit amerikan për ndihmën e dhënë gjatë luftës së fundit dhe ndërtimit të shtetit tonë, prandaj edhe në Kosovë kjo ditë është e një rëndësie të veçantë.